Të dashur dëgjues të lishkues të Radio Televizionit Iliria, mirë se po takohemi me emisionin Ramazani me mërgatën tonë. Emision ky i cili është organizuar nga Radio Televizionit Iliria për ndirë të muaj të shenjtë të Ramazanit, me cilin do të jemi me mërgatën tonë, me diasporin, me imamet atje. Po, sonte, kemi një imam nga Gjermania, nga qytë vendi Ibn Byre, është imami Bujar Haliti. Nëse kemi hoxhën e nderuar në linje. Salam aleikum, hoxhë efendi. Aleikum, salam, rahmetullah. Qysh jeni ju atje në Ibn Byre të Gjermanisë? Mirë, mirë, ka da zoti, mirë, përgjësi, mirë, kaloj. A jeni mërzit? Mirë, fendit, a jeni mërzit? A jeni për shtatë? A jeni adaptu në Gjermani? Vëlla me thamë drejten, jo, mirë po, se di, po shkan gjithë të koha, edhe deri sa ka zoti e ka shkru më ndaj, po rrinjë, ama jo që jemi të ndi vetë në ratë. A bon për fillim, që është tjera parë që i kemi në studio, Më nga të regu për dëgjuës të lishikuësit e Radio Televizionit Iliria se kush është Bujar Haliti. Po, unë jam Bujar Haliti, i cili vi nga fshati Leshan, komuna 5, kam kry me dresin e mes në Alaudin e Prishtin, e pas taj kam pat nderin dhe fatin më kanë student në dinin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po atje kam përfundu institutin e gjuhës, e pastaj fakultetin e shëriatit, e pastaj kam vazhduar dhe diplome lartë që quhet atje, për këshillim dhe orientim psikologjik, e pastaj që i bjën dykon 7 vite e gjuhës kam qëndru atje, e pas 7 vite e gjuhës u ktheva pastaj. Mashallah, dhe mund, ju jeni prej komunës 5, vendas jam, ju në du shumë këta vendasit e mi, dikush të pak qërton pak të tje lokalist, zotin dhe roft. Tani jeni imam në Gjermani. Spari ju uroj muajin e shenjt Ramazanit, ju uroj agjërim të letë të pranuar juve, të gjithë mërgjimtarve tonë dhe gjithë muslimanve në përgjësi. A bon të pysë kështu, qysh janë mërgjimtare tanë në Gjermani, qysh është gjendja e tyne? Në të fanë drejten, Gjermani është një pjesë e teritorit madhe, në fanë është e madhe, dhe kështu që ndështë të aldo një jam i rritë është Gjermani në kuj me ditë, pak a shumë për krejt, jenë po këtë pjesën po një jetaj, gjamin ku në shërbej që 3 vite është pra Gjamia Mergimi i Ibn Byre, e cila fillimisht është hapë në 2008, e pastaj kush ka shërbyr fillimisht Hoxha Vahid nga Macedonia, e pastaj Hoxha Isen, e pastaj Gjallar tjerë në rranë. Në përgjithësi kjo gjami ka qenë gjamia parë, ndoshta në rrethi 100 km, ku ka shërbyr për gjithë besimtartë që kanë folë Shqipë, për me i kryritet e tyre fetare dhe hoxha për me jo qenë afër tyne për çdo nevojë që kanë patë ata. Elhamdulillah, tani ko pas kohë kanë fillu që mu hapë dhe gjamia tjera, kështu që ta shumë këtë rëtin, jemi dikon 3 gjamia ose 4, dhe më thamë të që janë përgjësit njerëzit Kosovës, besimtarë Kosovës, e ku funksionojnë edhe kanë imam edhe përgjësine se vërë një krasim me zviteve, do shta para 15 viteve me këtë kohë është gjendja mirë përmisume, pa dushim që ka dhend hala për të përmisim, mirë për në përgjithsi mirë. Po, shqiptarët atje, a janë të lidhë me njënë tjetër, mërgjimtarët tanë në Ibn Byren, a janë të bashku me njënë tjetërin, a takohen me njënë tjetërin? Pa dushim që gjamia e lunë o rolin jo vesh me ndresh njëri raportet me Zotin ose me mbush njëri atë
bëshllakun shpirtëror që e ka me Zotin, po pa dyshim si kur që në kohën e pejgamberit alayhissalam, xhamia që e ka luajtur rolin e bashkimit muslimanve, ku aty kanë janë bashku, kanë bërë derte, kanë bërë plane, po ashtu edhe që kanë adhuru Allahun xhel xanehu. Kjo është edhe tek xhamia jonë, ku na bashkohemi, edhe do të thonë muslimanët, njerëzit për rreth të mundu bashku, flasin njani me tjetërin për rreth se i krymë i badetet që i kemë dhe Allah xhel xanehu. E pa dyshim që kjo në Ramazan, kjo e ka dhe një ma shumë është e theksume, për shkak që gjatë Ramazanit zakonisht, do të thonë xhamia për para ka organizu iftaren, dërsa 10 ditën e fundit ka organizu dhe si fyre, ku muslimanët që kanë qenë pak më larg e kanë pak më lehtë për ta që me qëndru këtë në xhami, ku ja prej iftarit deri namazin e sabahit. Ku është ufru për ta iftarit dhe si fyri. Mirë po, kjo koha pandemisë që ke në ka krish në doshta ranin pak, edhe pastaj nuk kemi mujtë me fillu halan doshta në ranin qyshe ka qenë para pandemisë, se realishtu në qyshe po në pandemisë jam duke shërbim këtë xhami. Shtu që zakonisht ndoshta prej vikendeve, çdo ditë kemi iftare ku muslimanët bashkohen, edhe bëjmë iftar së bashku e pastaj ndonjë ligjëratë shkurtë, pastaj edhe i falim taravit së bashku dhe pjesën e fundit të Ramazanit, dhe ndoshta edhe i bëjmë sefyrat të në xhamie, pastaj i falim sabahin dhe secili shkëndohet në shtëpi atë. Edhe kjo padyshim që ndikon që njerëzit në fund bashkohen e xhamia na bashkon. Për diçka e cila është ajo që çka neve që shme kam su Zotit që jemi vazët një anë tjetërit, nuk kemi dalime as ratësore, as dalimit në gjyres, mirë po në bashkën dhe qëka ajo është islami, kur ta kemë këtë parasysh këtë mësim të Zotit edhe mësimit tjera pejgamberit al-Islam, pa dushim që këtë ndarje tjera edhe ratësore edhe të gjyres edhe lokale, këtë bimë poshtë për shkak që në bashkën dhe qëka ma madhe që ajo është feja që e kemi të përbashkën. Alhamdulillah. Elhamdullat që është kjo ka që e madhe dhe shtrej që në largon në përqarën, po nuk në lënë që në të përqahemi. E përmendët që maherët para pandemisë këni posë organizu me iftarë dhe aktivitete në xhami gjatë muajit Ramazan. Po, për këtë Ramazan, a keni të planifiku me organizimet të tila pasi që tashti masat e Covidit veç që jënë të largume, elhamdullat, në gjdo vendë, A xhamia juve, si keni planet për këtë Ramazan? Xhamia nërgimi kënë shërbej, dikur një ka fërstish në dostan një që në antarë, dhe se cili antarë në dostan një mundësu që me këthy një iftarë, apo se cila familje është e pa mundë, për shak si kemi veç një së mamës e 30 iftara, është që dera është e hapër për se cilin, është që mund më bashku dhe më thanë rasë ose mënyra se që shata një e punësia se cilit ose më bashku dhe tri familje bashkuar dhe është ma mirë për ta dhe ma letë edhe në aspektin material që ata në shpru dhe më thanë një eftarë si bashku dhe zakon një dhe më thanë gjemi është e hapër për të gjitha ta të slet kanë qëtë dhe kanë mundësi që dojnë me shpru një eftarë në vlazën dhe tyrën dhe në mundësu që më bashku një anë me qepin është e hapër. Pa dyshim që jem hapër gjithmonë për këtë. Ana informon pak për xhamin, gjendjen e xhamis, statusin e xhamis. A është e keni me qëra, keni bleme, është e juja xhamia, që po e shohë ju jeni në xhami për momentin, apo? Po, nëse, o gjendëruar, dërhy këtu, nëse dikush ju vjen në xhamin, neve nuk na pengon pëse jemi në emision. Që mos nga bezdis asë një grim kjo. Nga folni pak, nga njëftoni pak për xhamin, nga informoni për xhamin, lëndutëm. Për që të pashë më herë, dhe më të në filmin, ka qenë 2008, në pasaj dere ka fundi 2012-ës, dhe më thonë, është blek i objekti ko jenë tashë, për para ka qenë një objekt tjetër me qira, dhe ka qenë normal, nuk i ka patë kushtet e njëra, se për të ko jenë. Elhamdullan, fundin e 2012-ës, fillimin e tani ka fjedhë fundi 2013-ës, tani veç o voqe me objekti objekti to, tam dhe objekti është i blenë, nuk kemi qira, nuk kemi borqe, hapsir ka, elhamdullat, njëftushme, do më thonë kjo hapsira ku na shrytëzojnë për namaz gjumave dhe namaz taravive, i ka dikun 160 kvadrat, ku ndërta 300 vetë mund më falë komod, do më thonë shlirë, ndërsa për rast bajramit mundet më falë edhe 500-600 pa problem. Pasin vetën? Pasaj e këtë janë,
Po, paske të vend mjaftu që më kështë të tonë në. Po, është një hapsir tjetër tani ma vogël, dikona afër 50 kvadrat ose metra katror, ku shërben për motrat, ku ato ka mundësinë është të dame, do më thonë hapsir tjetër, është të ndame anës tjetër. E që tu që përshëm që të pa mjetasht, lutëm hojës nuk dhja përshën edhe ju? Po, po kjo është hapsira, ku është hapsira madhe, ku edhe në tash jëmë për momente, që është, do më thonë që ata dikona afër 160 metra katror, që ka qenë bajram, që ndoshta ka qenë afër 600 veta të cilët kanë qenë prezenta dit, pa dushim që ka qenë edhe jashtë e mbushme. Masha. E pasaj, alhamdulillah, na kemë edhe një hapsir tjetër ton, është edhe një banes ku jepet me qira, është një hapsir tjetër ku mund është me i pasru gjenazet, e kemi do më thamë gjanin këto, e pasaj kemi edhe një lokal tjetër i cili jepet me qira, për nevojat, do më thamë, ka qenë për para sikur restorantës si që bakore, tash kemi jep në shëra në njënit siris, e cilë do të maran ose do të përgadit si do më thonë ushqimit siris, do më thonë sigur që janë ushqimit e tyne. Shaverma. Po. Maran shaverma, ja dhe. Po. Pa im dirit, është në interes të dëgjuhësve, të shikuhësve që të informohemi të sa po e sho gjendjen të gjamia juve, po si kur të ishit në Shqipëri apo në Kosovë, ti keni gjitha këto hapsira për gjami, për nevojë gjamis, zëmonë, për ju e keni edhe për moshkoj, për edhe për gjinin femërore, hapsiren që e përmandat, që e posedon gjamia, alhamdulillah. Aktivitete me të ri, aktivitete me fëmi, me i te apo mone, a mundi me qyshen mundësit, sepse angazhimet e juve ne kuptojmë në mërgim se keni gjenin me angazhime, po si është mundësia që spakun njëherë një avë të keni mesim besim në gjamin ku jeni imam? Pro, presioni jam imam to, dhe më thonë mesim besimi ka qenë i rregull gjithë dhe javë, për gjitha dhe më thonë moshat, dhe më thonë ka qenë si kryesisht mi mirë, po nuk e kemi në caktu moshat, ka pa të mësë më falë, dërhi, më falë, lutë më hojtë, ne kanë shfaqë nga regjia një fotografie, po vaune, ta shohet. Ajo ka qenë gjatë Ramazanit, zakonisht gjatë Ramazanit para Taravive, dikur 50 minuta, zdo natë dhe mojmë ka një ligjerat shkurt, si fshila, e kjo ka qenë do më fa në Ramazanit, në kalim në sëmë. Ju paskit edhe të moshave të vjetra pak atë gjemot, nuk i paskit vetëm të ri? Po, radis që janë do hajit vjetër që janë, do më thonë, qysh moti kanë fillu me namazë dhe me hoxallarë dhe me hajilerë që janë, e që dhe, do më thonë, këtë brigut i tyri në gjithon ka qenë që në ata që dhe me gjukë e gjami, edhe pasaj edhe trit me konë, do më thonë, nuk të ka gjami. Zoti Rujt, ja u dhavë shëndetin, prej prindit tim, dhe gjerë shpesh një fjalë, pa plak s'ka konak. Unë ju keni aktivitet edhe me rini, edhe me moshet e reja, me simbesim, që në ndërpleva, përshkak që kërë shfaqë fotografia, po da që fakt me nafoj për fotografin. Po që e përmendo, unë thashtë dhe javë kemi në simbesim, për gjitha moshet, për dy gjinit, po ashtu dhe dhe javë është një gjerata, i pali gjerata, që kemi në sim për krit dhe për gjithë njerëzit, unë thonë që kanë qëfë në ardhë, e ashtu dhe për dy gjinit. Po është ka do më thanë aktiviteti edhe për gjenin femërore, po është do më thanë gruja ime cila ka qenë bashkë me dine, që ka mësu dhe aja atje, edhe ajo është do më thanë shërbim të motrave që për një mësu dhe aty në femë, në vizimin e kurarë të rëzusan që ka nevojë. Allahu, ju ndërovë të ndërërë hojgjë, po a bënd të pysë kështo, sa është të vështirë që një mërgjimtar, një gërbeqarë, edhe ta praktikon në fejnë, ta falë namazin, ta gjërë Ramazanin, edhe të përkushtohet në punët e tyne, të pas pak jetën dinamike që keni ju në mërgim. Po të shumë që ndoshta me këshyrë me këtë synin tonë, që shushna i këshyrën në sandët në këtë dënjo, po të shumë që ndoshta është pak shtirë, njërë po njëri kur ta dinë se qëllimin e vetë pëse ka ardhë këtë dunja, edhe pëse Zotë në ka kryu në këtë dunja dhe në ka pru, pa dyshim që kja në bënë më shletë, edhe duke e kujtu gjithë herë cilin dhe qëllimin tonë që kemë këtë dunja, që kemë që dhe bësa më vepra të mira me arritë,
razin e Zotit e pasaj me ban nesër faqebart para Zotit dhe me fitu gjenetit. E kur ti menojmë të sare, pa dyshim që gjdo vështërsi dhe gjdo sfit që e kemi gjatë rrugës është në letësat, për shkak që me men, ku ta kujtojmë se një dit keme dalë dhe më shkërbi para Zotit kjo në letësat gjësa. Nuk është e letë për shkak që jemi të jetu një vend huj, veç gurbeti, në më thonë fjala gurbet që është vend i huj për ty, kjo të bënd që mos me ndi njeri vetën rahat, dhe mos me ndi vetën të mund sukur vendin tonë ku ki lindë dhe i rritë atë, edhe me ka një rëfun për njerëzë dhe ku të afer që në ki, kjo ka vështërësin e vetë. Mirë po pa dushim që edhe të lashët tjera ta një jodë dhe punë dhe angazhimet tjera, pa dushim që ndikojnë që ndoshtë njeri ka herë me dashje dhe pa dashje mundohet ose vjen deri në qatë gjendje që ndoshta mu largu ka pak prej fes ose prej rrugës Zotit e që pa dyshim që kjo kishë me kanë e dështume edhe rruga ose vendimi ma i keq për ta. Mirë po, a mundet njeri me kanë mërgim edhe në Gjermani, besimtari mirë pa dyshim që mundet me kanë, për shkak që nuk kanë do një pëngjes të madhe as për shtetit, do në thonë që të ndalën me ushtru fjenë tënde, me praktiku fjenë tënde, mirë po pa dyshim që ndoshta nuk e ki letë, mirë po me përkushtim edhe me sabër, edhe duku mundu se me gjithë rrugën sa ma të letë, pa dyshim që mundësh me ka një muslimoni mirë, duke rrujt pa dyshim derin tënë edhe të familjë sabër. Ndoshta me fol pak për agjerimin edhe që qysh me qysh mirë është me agjeru në mërgim, puna, fështirë, orë jam dhe më thonë se 3 vjetë në Gjermani dhe kam punu dhe kam punu ka pak në Gjermani këto dhe kur të folin do shta gjematit se puna aftim do shta diko shankohet edhe s'po mujna me agjeru se edhe po lodhemi është që e kam provu vetë, kam punu edhe agjerushen edhe pa dyshim që është shtirë, pak mirë po kur bën njere dhe më thonë mundet me bo dhe më thonë nëse bën me i pikat dhe me bindet fort të kallaha gjëllëshane o rritet kohët dhe të kishë përbimin e matë të kallaha gjëllëshane. Të që e kam provu se edhe në Gjermani dhe të punu, bën edhe në agjëru, bën edhe mos me la namazën e gjumas, bën edhe në pak të njëher ditje në arë në gjami më falë, bën që njëher njaftë në arë dhe me ndëgjumë në gjëratë, gjitha këtë mundet njëri, ma më dhe që pak është njëri duke me dasë, nëse dënë, ka hapsirë, ka kohë për ta në mështë. A, po bëj ka hoxha edhe me konë hoxhë edhe me punu diçka tjetër? Po bëj ka se kam përgur dhe natë. Po u dashke, apo? Po u dashke. Hoxhë ndërëm? Po të vërti pa tjetër e sande mirë, po pa dyshim që këto gjamia gjatë javës ma nuk ka aktivitetin dhe ma nuk ka njerës që vinë gjamia, për shkak që jam të angazhu në për punë, për kështu që hoxha me ndaj i lidhëm për gjami gjatë javës, në kuptimin që veç i bjën do shta shumë herë shpesh vetë më falë në gjemi. Eshtu që njëri me shvizu ka herë dhe me punu dhe pak edhe është në kuptimin një aletëson pak gjemis puna që të ardhurave edhe është pa dyshim që edhe provën vetën pak punën që që është. Hoxhë ndërëm, ju keni të kjartë edhe në shpërblimin e mërgjimtarit si pas fesë islame. Ju edhe mërgjimtar, edhe bani familje dhe jeni ajë, nëse guxoj të quaj infuzioni më i madh i çmueshëm për vatanin, por edhe elhamdulillah që jeni të lidhur me xhamin, përveç ju si hoxh edhe xhamati. A mund të themi këtu që ju keni shpërblime sevapet e Allahu më shumë se të tjerët? A bën më na fol pak për këtë? Për shpërblimet e Zotit që i ka një mërgjimtar. Allah Gjellëshanehu pra i shpërblim të gjithë, si mashkullin, si femrin, pa dallim. Edhe shpërblimi pa dyshim që është për secilin njeri, pa veçu ose pa dallu, sepse ndoshta është hoxhë, sepse ndoshta nuk është hoxhë, tjepo se el gjezem, gjinsil amel, dhe thonë si ku që është pejgamberi a.s. ka thonë të shpërblimi është prej lojt vepra, kështu që varës i shfar vepre banë dhe varës i shprej sinceritetit tënë dhe varës i shprej përkushtimit tënë që e banë ndaj asaj vepre pa dëshim që është shpërblimi i madhë ose Allah të shpërblim për vunën e vetë. Si ku që Allah ka thonë Koran, inë Allah tajibat, Allah është i bukur, i mirë, i pasër dhe nuk e dënë tjetër dhe si pasër, kështu që sa do që tjetë vepra e pasër,
në kuptimin prej shirkut ose prej mendjeve të tjera dhe sa më shumë thjesht e pastër, domethënë prej sa më shumë sinqert edhe e pastër prej syfaqësisë, që është vepra më e mirë edhe më e dashur tek Allahu dhe padyshim që e pranon tek Zoti që më shanu. Dhe kjo përvesje që nuk ka dalim si as hoqja pëse në pas shërbim, do shta pëse hoqja që ka jetë mundësia me mësu fenë e Zotit dhe me praktikun atë kuptimin me qit, fen e Zotit dhe të këtjerët një mësu, kjo ndo shta është një një metri Zotit që Allah ja ka jetë ati që ka dashtë, për shkak se nëse mësën dhe shkon për din Zotit, pa dushim që është për veprave rjetëse, ose dhe pas rjetëse, si të që në kam mësu pejgamberi a.s. të cilët besimtari edhe pas vdekjes përfitan për isajna. Zotin... Këta fletën, të po mirë, po kjo derë është e hapër për të si cilin, do më thonë, nuk është veshtë dituria, do më thonë, sadaka rjesë, është edhe sadakaja, është edhe bomja kjenë dhe njerëzëve, është ndërtimi dhe një ure, dhe një shpijen, dhe një gjamije, do më thonë, derë është edhe vetit, ose bomja e sadakas, do më thonë, tepër është e madhe, si Allah jo ka jatë mundësin si cilin, mirë për dikosh Allah ja ka mundësu me kuptu dhe me shrydzu, sa dikosh qeter, jo, kja është dorë Zotit. Allahu ndroft. O gjendëruar, ju në Gjermania tje keni edhe nacionalitetet ndryshme përveç Gjermanve, ka dhe të huj tjerë. A ka për aty në jo musliman që vinë dhe e vizitojnë gjamin të uaj atje? Gjamia mërgjimi që se kur ta ka patë kontaktet mira me, dhe më thanë, me komunin e kësaj qytetit po jetojnë, pa dëshim edhe me kishat e kësa qytetit po jetojnë. Dhe që kanë ardhe kanë vizitu dhe vindështa dhe shpeshe vizitojnë dhe o thanë kemi komunikime të regullt me ta, të që nuk kemi të lasë asë një herë njërë, po gjithë mërë kanë, kam dhe lasë e gjamija mërgimi dhe rritef nuk ka pat asë një të lasë, asë në shtetë, asë një gjematin dhe një dvjetin, të që e ka një imaj të mirë, tek ose në si tek komuna, ose tek shteti, ose tek edhe, të më thanë, pesimit tjera, ose A ka prej Gjermanve, vendat dhe të që janë, që janë ndiku prej ligjëratave të juve, prej këshillave tuaja, apo të ndonje prej gjematit, dhe pastaj që kanë përqafu fen islame? Në tonë drejten, prej ligjëratave të mija që janë ndiku jo, së në nuk mbaj ligjërata të gjuhën Gjermane, mirë po shqip, kështë që ka pat njerët që kanë ardhe kanë pranu islamën, po, kështë nuk e di me numër, mirë po që janë disa, të cilët kanë qenë Gjerman, të cilët ose i kanë patë prej familjarëve tyre që kanë dëgju ose për mes internetit dikone dhe kanë dashë dhe kanë njënardë dhe jonë interesu ma shumë se qysh dhe qka duhet me vetru për me pranu islamin e pasaj ne kemi patë rasin dhe nderin që një u tregu për islamin, për vlerin islamin, për pranimin islamin dhe ato beneficionit ose bonusin të zote gjëllëshane u që e vjetë ati njërës të cilët e lajnë në fanë kufrim, mëzbesimin dhe pranon islamin. Po, raportet me institucionet e vendit, si i keni raportet e institucionet e vendit, juve ju ndërojnë si imam, ju respektojnë? Po, pa dëshë. Po, do më thonë, kur kanë do një, do më thonë, eviniment ta, do më thonë, gjithmonë gjemija jonë është të firme për tine, kështë që edhe na kemi patë rasin, do është para 2 vjetë në Ramazan, kër e kemi vonë i thari, kemi firë dhe ta, dhe ta kanë orë, na kanë vizitu, të që i lajmërojnë edhe për puna Bajramit, që ndështë në Bajram pak ka njeri pak ma kalablat, njënët në pat pak, që ndështë e qëtësia më uprish, kështë që gjithmonë jemi të mirë kumëton për e tine, kështë që gjithmonë nuk të kanë bërë të lashë, nuk në kanë bërë së një. O gjindëruar, këtu në Kosovë, nëse dikush ka diçka nevoj që të merë një konsul të takot me imamin, shkon në gjami dhe e gjon imamin apo mizinë dhe këshilohet, ose kontaktonin telefonin, termine dhe qka. A keni edhe, a vinët e ju gjemati, si do mos mërgjimtare tanë, që të konsultohen me hoxhën për nevojat e ndryshme ty në qoftë fetare, qoftë edhe sociale apo tjera? Po, pa dyshim, në gjami të e jam gjithë dhe dhe, si do mos namazin e akshamit dhe jatsis, ku edhe njerëzit vinë do shtë në shumë, Kështu që po, ndodhë që vinë më këshillu për të lashe të veta që i kanë, halët të veta që i kanë, dhe që më ndohëmi që ndoshta me atë mundësi të tonë dhe me atë atë që me ka mundësu Allah, me mundësu më këshillu edhe më javë letësu më ndoshta një gjithë një zive që shosh më smiri për ta. Hoxhë, nuk po kom qef me ndërprej emisionin, pa e marë një këshill nga ana juaj
lidhi me Ramazanin për besimtarët dhe besimtarët dhe për gjithë ata të cilët ne përcjellin emisionin Ramazani me mërgatën tonë. A ban të morim një këshill nga ana e juaj Bojar Aliti? Pa dyshim që Ramazani është diçka që Zoti Gjellëshanu na ka obligu edhe qëllimi kryesor i Ramazanit që është Allahu thot la'allakum tattaqun, pra që njëri me arrit dhe vëqëmëri, në ubosa me i dhe vëqë. E shtu si cili prej njeve, sidomos ku do që që jetojmë, si mërbat, si dikën tjetër, është mirë me kontrolu vetën dhe me logarit vetën e vetë se para që me hinë Ramazan, se që është gjendja tina në raport me Zotin Gjellëshanehu. Edhe pastaj me dalu vetën dhe me e këshyrë se sa ka nevoj që mu përmisu, edhe këto Ramazani është mundësia ma mirë për ta që ajmi përmisu raportet e veta me Allahot e pra që është devotshmëria. E devotshmëria nuk është, do më fa, një nocion që përshin veç në lështë raportet me Zotin Gjellëshanehu, po ba dyshim që kjo reflektan pastaj edhe të vepra dhe të morali i njerit, të veprat e ti se qysh i vepran, do më fa, vepran veprat mira, largotër, punëve qia, e ka një moral të mirë dhe një dupat mirë. Shtu që të gjithë ata të cilët, Allah ja u ka mundësu që me arrit këtë Ramazan, edhe Allah ja u ka mundësu që me agjeru këtë Ramazan, letë mundohen se sa ma shumë të shrydzoj kohë. Pra Ramazani është muj i mëshires, muj i rahmetit, muj i Kurani. Shtu që në këtë Ramazan ki mundësi që me ka mirë të ka Allah Gjellëshanehu, ki mundësi që me arrit gradat naltë të ka Allah Gjellëshanehu, pra që duke bo veprat mira, duke agjeru, edhe duke lëndzu Kurani, shtë kjo të bënd që më ngritë sa ma shumë të ka Allah Gjellëshanehu. E duke patë parasysh se qëllimin ose fundin e këti Ramazanit me dalë, me bardë, me dalë jam në stumë për zjarët gjenemit e me për të bëjsh bajrama ditë, jo pëse më ugzu pëse është fesë që e krymë Ramazani, mirë po më ugzu edhe duke shpresu të ka Allah Gjellëshani hu, që Allah Gjellëshani hu da ka falë gjenarët të Ramazan dhe jemi dalë fitimtar para Allah Gjellëshani hu. Allahu ndëroft, ju shpërbleft, shpresoj që mos jetë kjo hera funit, po të kemi sërish mysafirë në emisionet tona në radiotelevizionin Iliria. Unë ju falenderoj në emën timin dhe të stafit realizues të emisionit Ramazani me mërgatën tonë, po dhe të ekipës së tërëris në përgjësi. Ishte kënaqësi, faleminderit shumë, Imam Bojar Aliti. Faleminderit edhe për juve, Allah ju dha përqet edhe kisha dashur rastin se gjithë muslimanëve me ju juru muajin Ramazan dhe da u Zotë Gjellëshanë u qëtë në mundësën këtë Ramazan me pritë që shosh mas njerë dhe me dalë në fund me gjunaat falora për Zotë Gjellëshanë. Allah ndërë, fëndi, salam aleikum. Aleikum, salam aleikum. Pra të dashët dhe gjuhës të leshikuës të radio televizionit Iliria, ishim me imamin nga Ibn Byre Gjermanis, Bojar Aliti. Deri në emisionin e radhës, mirë mbeçi, paqe dhe selame për të gjithë.